Kështu sillet, duke supozuar. Po mirë, atë në që nuk reflekton Nuk do lojrat e partive të cilat mendoj se kanë pragën, kooperuese, bashkëpunuese, dhe ta zhbllokoj, ta zhbllokoj situatën se do të PDK-së. Nëse nesër se don me zhbllokue këtë punë se i paska fajet veç këto partitë opozitare, Memli propozon zotit Kurti qaj me qenë kandidat për kryetar të parlamentit. E shka A zgjidhet problemi? Shyqyr që s'të ngan ty, se po ta din, po ta di menen ty edhe ati që Jo, keni jo. qëllim veç me blloku, Jo, blloku. nuk është bllokim Jo, kjo. keni farë mentaliteti Kjo është zgjedhjet një kryetar Shyqyr parlamentit. si- shyqyr si ata e kanë Qalit punë të veç edhe veta. një minutë. Shyqyr si Ale, kanë punë të veta. Zgjedhjet ai kishte kryetari i parlamentit. diskrecionin demokratik të ish opozitës mus me shku. Domon, është, s'mundet me zërë me Po, s'tregohet I leadership. modhi zoti drenori ka përgjegjësi sepse ti dhe Ta dhe i ka 400.000 ftu që është ma i shqiptarë madhi. tjerë ja keni Ai dhënë është të ma i drejtë me madhi. themelu institucionet. Ai është ma i madhi dhe i E ka ju ftu si tash i po madhi. doni unë Tash me a po obo leni me institucionet shku atit juva. madhit ajo. Esti bre, esti bre. Ale, shkoj. A shko myt në O, dikun zoti ma mirë. Matoshe, zoti Matoshe. Keni vozit. Edhe mu Zoti myt se Matoshe, ndryshon veç po gjendjen, du- se edhe Dini shumë myt. teri. Zoti Matoshe. Ndryshohet Pa nesër gjendja. na shodhove me Nuk pralla të ndryshohet, viqit këtu. Nuk unë mu mu myt, po nuk ndryshohet gjendja me Zoti Matoshe se unë kesh ka e bëj pyetjen Se po Matoshe është ka nervozuar Drenori shumë. Po me le, mo, po. Drenori me Pa po lidhje ma kthy gjithmonë. përgjigjen. Po ti të njerin e qove të para Ju trenit. lutem, nuk mundesh me stigmatizu një parti parlamentare demokratike pse s'mu vjen takim. Pse të më Ale. bllokon kuvendi? Jo, zotni, ti e Jo, ke jo, bërë veç po përgjegjësinë, ta themi ka tregon dhënë ose çifti tregon atij. leadership. Kjo po themi na. Ale, Okej, leadership. a, 400.000 Kush vetë nuk ka tregon votu edhe që- kuvendi. Sadiku, Hajde. Sadiku të fundit. Halil, mos ndërhy. Memli e propozon vetë Kurtit të ti.